Coca-Cola Cup është vit i 5 fakt që organizohet. Ajo që është ere këtë vit është që do kemi një finale edhe për vajzat. Këtë vit për gjithë tatërin që kanë ashtë pasion futbolin, praktikisht kemi mënduar që takoj një dhujtë të tyre që janë lojtarët e komptares edhe të ndjekin një stërvitje të komptares të dy skuadrat që do fitojnë.